Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Si ndi Marina në një intervistë u pyet lidhur me vjerën e saj Jozefina Topallin. E pyetur nëse e ka frikë politikanen, Sindi u përgjigj. Mirë ja ka bërë burrave në parlament, sepse jo të gjithë janë të mirë aty. Unë kam marrëdhënie shumë të mirë me Jozefinën, jam shumë e lumtur, sepse kjo marrëdhënie është shumë e rëndësishme në jetë. Ajo është shumë e mirë, pavarësisht se ndoshta në parlament është zonja e hekurt.